Hepsi, gjithmonë në kohë, asnjë cent vonesë. Asnjë cent. Duni me provu produktin ma të ri. Crispy Beef Burger është produkti në Heps që muni me provu edhe s'kini mu zhgënjy. Mrena juicy, përsjashtmi crispy. Qare s'kini pa e provu. Edhe mini fingers që vinë në 5 sasi të ndryshme. Jo, po në 3. 5 cop, 8 cop edhe 10 cop. Copsat krokante të pulës vinë në 3 sasi pra. Mos e leni pa shku në Heps me provu, se Hepsi është baba. E na kena me aktru tash, e kena bijen këtu, kush ko me na thirë? Hajt, me ty, atja nisi. Unë më ja nisi Po, parë, ja? Edhe she pak a shumë. Hajde të këshyrim kush po më thirë. Thirr një dost në telefon, edhe po thot: "A mund është marrë sonte të unë me ma rujt nanën, se kom punë?" Qka i thu? Ai po më thirë mu me ja rujt nanën. Po, se ka punë, s'mund me najt me të. Ai po që është tjetër. Po nëse të sa ai tash më ka zënë. Allo. E, qa ka loq? Se më ke thirë në telefon të punës. Në gjirime vallojnë. Sonte, a? Ku? Po jo, kam një dhe gjirime shpejt i kry, po a do të me nejt ta natën, a? A do të me bo dhe nej sena veç me ta rujt, Allah? Sa vjet i ka një me, se kum haru? E reko ka bre, pasha zotin. Aja po mu i ka me nejt edhe vet, po hajt. Jo, ma kur farë pune s'kam, që i kryva gjirime të ne. A me ta ru me zhilet, a me rujt kështu? Që e depilume. Me lase. Ta o zemër, ti e din që shoki për shok bën gjithë shka. Po, të në kështë thirë me rujt na i maca, na i sen, aty më bëlli du kafsh kështu, po me nonën në knosh në muhabet. Po, veç edhe një sen, loq, a më nëshme ma kry qitë punë? Kujdes, kur t'vjen. Kujdes mikrofonin. Jo, bia. Po, qëto është me mu. Po do me fola, lemër të ato punë, po këqyre, kur të kthehesh sonte, peq ati eventit ku kime shku më vonë, mos bë zhurëm loq keme, se edhe herën e kalume na pa të prish gjumin. E mend se po ta merr nonën gjumi. Po do të me lodh ma ne për me flajt. Në sa ora? Non. Ta hongë shatë non. Tash e ka radhën Santi, Bia tregoj kush ka me thirë Santin. Të thirë në telefon i dashuri edhe të thot: I dashuri. "Santi, le e punën se po më pengon me kon pjesë e televizorit." Cila është përgjigja jotë? Jam shumë kurioze. Jo, që sa i lajmërona one. Po. Cila është përgjigja jotë? Ha. Kemi nevojë për një përgjigje. Allo? Që, në emision dhe? Që aty kum la? Qysh? A e që jere ma? Që ki, o vdo? Ti mirë keve? Qysh më me lonë punën? Që vlo me lonë vlonë të në këtu, a? Vetëm a, jo me qëfar, të harroje. Ti e din këtë sen, fort A ke mirë. pija sa ke bo? Pas ka pi, di qka, Por, se jo, zoti. se s'ku ka mirë. Pjesë e televizorit, a? Po. Unë me lonë punën të robi plaket, a? A ti e që e pjesa që mu ka prish mund televizor, a? S'kam që me kom pjesë në televizor. Ja, s'ka shansë. Ku më ke njoftu? Në televizor. Ja, qëtu? Te të më rreq këtë amon. Le ti e lodhone. U, sa mira, nime. Le ti e lodhone. Hajtë zamër, e këthillë pak se s'ko ke mirë. Hej, qa pat më Ma kë? veç të ka provoku. Apo thua, apo garant. Edhe shumë i që, Jo, që e mo, rajte. Bia, qërë tash mu krejtë më qëllojnë kështu. Jo, ti e kimi abo bijes tash. Aaaa. Një pyetje. Se unë e pas na kry. Okej, jam shumë gati. Bia, po të thirë në telefon, po të thërret në telefon, Toni, edhe të thot: "A po vjen me pi kafe me mu edhe me babajin tem?" Toni edhe babi po të thirin ty në kafe. Qka ke me i thonë ti? Morning meal the night snack. Oh, e krem. Përshëndet, e krem. Oh, e krem karamel. E se di, e se di. Se jam pak mirzite me Tonin. Po? Robt. Okej, ikem vetëm unë me ti, po jo, çfarë hajde në Gjeneva të respektoj, jo, mërë burë me lerë me këtë gjura pa lidhje, se une s'ka nevoj për vjen në Gjeneva, hajde tu në Gjakova, hajde tu në Gjakova se ta të respekton besnik, hajde, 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 se tani kam babi, një babi shumë, shumë besnik, se besnik është shumë e mirë. Ti, daddy-n tim, jo, më s'ka nevoj për daddy, se ti nuk është daddy-n tim, hajde, se... Jo, jo, mos më pengo. Mos më ruj, mos më ruj. Okej, okej, s'ka gja, s'ka gja, okej, ciao, ciao, ciao. Ja, ma, se, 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 jam deri këtu me, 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 me Ekrem. Ekrem, Ekrem edhe, edhe Toni janë në lufte. Tani, Toni, Toni isha shumë mërzite me Ekrem, edhe janë Jënë kështu, jënë po, babe, babe djala? Po, nuk e di ku është Toni, sepse Toni tha, ah, ti fol me bia para, une, une do fol me bia para, edhe ti pastaj, edhe tani unë mendoj se tani janë shumë angry. Të kisha pas motër qështu i shkon? Mm. Po, besom. Ama këtu jena në emision, kur nale qaj e drita kamerës. O, qa ku me të bo, ti se ti. Klan Kosova, robi plakët ku don vet, Bia Khalifa, është qashtu Alfa, po unë jam robi plakët ku don vet, edhe i respektoj musafir që kanë orë këtu, e unë e s'foli, veç mas xhirimeve, o ju mëre jem të i bu, jem të folë me re këtu. Ti komplimentan për vetë. Pasha qitë një met. Dhe vetë kjo ko me kalzu. Birni do pula live hepsi, mos t'ju fol pula përdore kjo. Natën e mirë, shifemi i ke qenë fantastike. Na kemi për trujt zotit dhe ty zemreme, Santi, Bia, Robi plakët të dorë vetë, ekipa. Jo, jo, make like this, prit, prit se unë të mesoj. Qa është? Gjen slay, thuaj slay! Slay! Me pëlqen. Everybody Oh, no, no. Jo, edhe like this, like this. Like, like this. Ej, natën e mirë, ju hiftën birë, ej! Ja bëj qefin, babësh, veç desa të se marina, së problem. Natën e mirë, bye!